Të dashur miq, të dashur maturant, jam shumë e lumtur që jemi sot së bashku. Ju uroj mirë se ardhja. Në radhë të parë do t'ju lutesha që për momentin t'i fikni mikrofonat dhe kamerat sepse mund të kemi interferencë dhe ndoshta nuk na dëgjoni pastër. Kjo deri në një moment të dytë, pasi në vazhdim të programit kemi të programuar një seancë pyetjesh dhe bashkëbisedimi, ku do merrni të gjithë informacionin e nevojshëm për sa i përket Fakultetit të Farmacisë. Si fillim do doja të shikonim së bashku një video që është un paso verso l'Europa, pra një hap drejt Europës. Një video e shkurtër pra që përmbledh aktivitetin didaktik që zhvillohet në Universitetin Katolik Zoja e Këshillit të Mirë dhe në Fakultetin e Farmacisë. Ndërkohë, gjatë gjithë evenimentit mund edhe të na shkruani tek chati, kështu që në momentin që do krijohet hapësira për t'ju përgjigjur, do t'ju përgjigjemi të gjitha pyetjeve tuaja, paqartësive që mund të keni dhe të gjitha dyshimeve për sa i përket arsyeve se përse duhet të zgjidhni Fakultetin e Farmacisë pranë Universitetit Katolik Zoja e Këshillit të Mirë. E ardhmja, rrugëtimi më i bukur. Ky projekt nisot dhe merr ngjyrë në kohë. Dëshirat me vullnet bëhen realitet. E ardhmja krijohet duke pasuruar mendjen. Ditët e bukura, dinamike, me smish. Dhe në kujtime të paharrueshme. E ardhmja nuk ka kufi, ajo varet nga ti. Të takon ty të bësh hapin e parë. Universiteti Katolik Zoja e Këshillit të Mirë, një hap drejt Europës. Pra, si që ndoqëm së bashku videon Universiteti Katolik Zoja e Këshillit të Mirë, një hap drejt Europës, do kisha shumë dëshirë të shikonim së bashku dhe një video të dytë, e cila të regonë mësë mirë kampusin universitar, klasa dhe laboratorat. Kisha dëshirë të njihnim së bashku dekanin e Fakultetit të Farmacisë, profesor Roberto Perrone, i cili ka një mesazh shumë të rëndësishëm për të na dhënë. Profesor Roberto Perrone është profesor i cili vjen nga Universiteti jon partner i Barit Aldo Moro.
Sono il nuovo preside della facoltà di farmacia dell'Università Nostra Signora del Consiglio di Tirana e mi fa molto piacere comunicare che il corso di laurea in farmacia è stato completamente rinnovato rispetto al passato, sia per quanto riguarda il piano di studi. Adesso un piano di studi uguale a quello adottato nella maggior parte delle sedi universitarie italiane con 28 esami e in più ha avuto l'autorizzazione e l'accreditamento da parte delle autorità ministeriali dei due paesi per il rilascio del titolo accademico di dottore in farmacia valido sia per l'Albania sia per l'Italia e quindi conseguentemente anche per tutti i paesi dell'Unione. Ritengo che il corso di laurea in farmacia nella modalità così come è stato recentemente istituito interateneo con l'Università di Bari e con il riconoscimento a livello europeo sia un'ottima opportunità per i ragazzi che vogliono intraprendere gli studi nel settore farmaceutico, tenendo presente che non si tratta soltanto di spendere il proprio titolo nelle farmacie, ma ci auguriamo che anche ci siano altre prospettive lavorative, ecco perché stiamo cercando di incrementare la presenza del farmaceutico in Albania. Përshëndetje. Ndër të tjera, unë jam Mariola Bej, jam koordinatore e Fakultetit të Farmacisë pranë Universitetit Katolik Zoja e Këshillit Mirë. Do doja t'ju parashtroja programin që do ndjekim në zhvillim për evenimentin e sotëm. Do lidhemi me profesoresh Silvi Bozon, e cila është pjesë e departamentit të farmacisë pranë Universitetit Katolik Zoja e Këshillit Mirë, e cila do na bëjë një prezantim të Fakultetit të Farmacisë dhe të programit të studimit. Më pas do të lidhemi me profesoresh Arviola Hodaj, e cila na pret në laborator, në njërin nga dy laboratorët pranë në kampusit tonë universitar, ku do ndjekim një eksperiment shumë interesant. Në vazhdim për t'ju treguar më tepër për karrierën pas universitare, do lidhemi me Lira Bej, e cila është një ish studente e diplomuar në mars të 2018 me rezultate shumë të larta, 100 nga 110. Lira do na tregojë se sa i ka vlerësuar diploma marrë pranë Fakultetit të Farmacisë së këtij universiteti. Ndërsa për sa i përket jetës studentore në kampusin universitar, në klasat e këtij universiteti dhe laboratorët, do lidhemi me dy studentët tona aktuale, Marinela Dhimit, e cila është studenta e vitit të parë në Fakultetin e Farmacisë, dhe Evelina Prifti, e cila është e vitit të 5 pranë Fakultetit të Farmacisë. Ato do t'ju tregojnë më së miri për eksperiencën që kanë kaluar në këto vite pranë në Fakultetit të Farmacisë. Në vazhdim, si që përmënda më përpara, kemi një bashkëbisedim që do bëjmë së bashku, bashkë me profesoresh Bozon, ku gjithse cili për jush ka gjithë të drejta të na drejtoj pyetje, qoftë drejt për së drejti, qoftë edhe në chat, në mënyrë që të kemi mundësi në ditën e sotme t'i përgjigjemi të gjitha pyetjeve tuaja, pa qartësive tuaja dhe t'u japim të gjithë informacionin e nevojshëm, në mënyrë që kur të bëni zgjedhjen tuaj të mëvonshme, të jeni të mirë informuar për zgjedhjen që po bëni. Dhe do doja të theksoja pastaj në vazhdim, një ndërpjesit më kulminante të programit, është që neve do lançojmë fituesit e konkursit. Konkursi cili është hapur për Fakultetin e Farmacisë nga Universiteti Katolik Zoja e Këshillit Mirë para disa muajve për të gjithë maturantët e interesuar në të gjithë Shqipërinë. Ky konkurs ka pasur për Fakultetin e Farmacisë temën roli i farmacistit në territor. Konkurs në i cili neve kemi marrë shumë punime të rëndësishme dhe shumë të bukura, prandaj dhe përzgjedhja fituesve ka qenë shumë e vështirë. Kështu që ju lutem qëndroni me neve deri në fund që të dëgjojmë pikrisht këto prezantime pra të fituesve të konkursit. Siç e the dekani i Fakultetit të Farmacisë profesor Perrone përmendi pak më parë, të gjithë studentët të cilët përfundojnë studimet pranë Fakultetit të Farmacisë, pranë Universitetit Katolik Zoja Këshillit Mirë, përfitojnë një diplomë të përbashkët në Universitetin Aldo Moro të Barit. Diplomë e cila pa diskutim është e vlefshme në Shqipëri, por duke qenë në Itali pjesë e Bashkimit Evropian është e vlefshme në Itali, në të gjitha shtetet e tjera të Bashkimit Evropian dhe më gjerë. Megjithatë, për më tej do doja t'ju lija fjalën profesoresh Bozos, e cila do t'ju shpjegojë në detaje dhe programin e studimit. Përshëndetje të gjithëve, unë quhem Silvi Bozo, jam pedagoge e brëndshme pranë njërit prej departamenteve që janë pjesë e strukturës së Fakultetit të Farmacisë, dhe ashtu sikur se e përmendi kolegja ime doktoresh Bej edhe më përpara, së bashku në këto minuta në vijim do të kemi mundësi që të njëjmë më nga afër dhe më në detaj me
Atë që ku konsiston programi studimit, lloji I diplomës që ofrohet, vlefshmëria e saj dhe pse jo të japim dhe disa informacione më të zgjeruara mbi atë çfarë është profesioni I farmacistit, hapësirat e tij të punësimit dhe sektorët e punës, pra ku mund të kolokohen të gjithë studentët që mbarojnë dhe përfundojnë studimet në Fakultetin e Farmacisë pranë Universitetit Katolik Zaja Këshillit të Mirë. Sigurisht bëjmë një parantesë të shkurtër duke qenë siç u përmend edhe disa herë më përpara, vlefshmëria e diplomës e cila nuk kufizohet vetëm në territorin shqiptar, por edhe në ato të huaj, pra të Bashkimit Evropian dhe më gjerë, dhe sektorët e punësimit që pasojnë janë sigurisht edhe më të gjëra. Por njemi me rast fillimisht me ato të cilat janë objektivat e programit të studimit dhe objektivat e fakultetit tonë farmacisë. Si fillim është ofrimi I njohurive multidisiplinare për studimin dhe njohjen e barnave. Farmacisti, në ndryshim nga shumë profesione të tjera, është në fakt një profesion I cili në vetvete përfshin disa disiplina. Kjo do të thotë që nga pikpamja e studentit apo edhe të farmacistit të diplomuar është e rëndësishme që profesionisti të ketë një sër njohurish bazë. Pra, siç e vini re, përfshin njohuritë kimike, ato biologjike, bioteknologjike, sigurisht të integruara këto edhe me njohuri mbi legjislacionin kombëtar dhe ndërkombëtar, të cilët rregullojnë barnat. Kjo është e rëndësishme pasi I diplomuari në farmaci hidhet në tregun e punës dhe sidomos kur profesioni I tij do të jetë puna pranë një farmacie të rjetit të hapur, duhet të jetë I njohur në detaj me legjislacionin farmaceutik. Duke konsideruar që farmacisti që diplomohet pranë fakultetit ton ka mundësinë për të shtuar profesionin e tij edhe jashtë territorit shqiptar, është e rëndësishme që këtë njohuri të shtrihet jo vetëm për legjislacionin kombëtar, por edhe për atë të huaj. Krahas këtyre formimeve, po themi nga pikpamja teorike, është e rëndësishme edhe zhvillimi I kërkimit shkencor, të orientuar kryesisht drejt barnave. Megjithatë, ky është një drejtim, po themi, I atashuar profesionit të farmacistit dhe mbetet në zgjedhjen e gjithë secilit për atë që do jetë rrugtimi I tij I ardhshëm akademik ose jo. Fokusohemi në një element tjetër të rëndësishëm, mbi të cilin në fakt shpesh herë ka edhe informacion të gabuar apo edhe mungesë informacioni. Cilat janë hapësirat e punësimit dhe cilat janë fushat në cilat mund të punësohet një farmacist I cili zotron diplomën në farmaci. Në fakt, opinioni I përgjithshëm që pjesërisht mund ta keni dhe juve që na ndiqni apo që e kemi patur dhe ne përpara se të fillonim këtë profesion, mund të jetë ai që farmacisti punon vetëm brapa një banako të farmacisë. Pjesërisht kjo gjë është e vërtetë, pasi farmacisti sigurisht që një nga zgjedhjet për të ardhmen e tij të punësimit mund të jetë ajo e një farmacie të hapur. Por është e rëndësishme që të kujtojmë që nuk është vetëm kjo hapësira e punësimit. Farmacisti konsiderohet një profesionist, siç përmenda edhe më përpara, multidisiplinar, pra për njohuritë, si nga ana teorike dhe nga ana praktike që ai zotron, hapësirat e punësimit ku mund të punojë janë të shumta. Në këtë slide shikoni një grupim, po themi, të këtyre fushave potenciale të punësimit të farmacistit. Si shtam edhe më përpara, e para është sigurisht profesioni farmacistit, ai klasiku apo ai I pari që ne njohim dhe që e asociojmë gjithmonë me çdo student që mbaron studimet në farmaci. Pra, një nga këto hapësira është sigurisht që farmacisti të punoj si I punësuar si farmacist, pra në farmacive publike, atyre private, pse jo të jetë nesër drejtues teknik I një farmacie, pra të zotroj ai në të gjitha funksionet një farmaci, ashtu si kurse një profil interesant është edhe punësimi I farmacistit si farmacist spitalor, pra të ushtrojë profesionin e farmacistit pranë farmacive në institucione dhe ndryshme spitalore. Një tjetër hapësirë punësimi është sigurisht ajo edhe industrisë farmaceutike, ashtu sikur se edhe ajo e prodhimeve para farmaceutike. Unë vetë vi nga eksperienca në industrinë farmaceutike, kështu që jam një rast I gjallë I një farmacisti I cili është diplomuar pranë Universitetit Katolik Zoja Këshillit të Mirë dhe që me një herast hapësirën e saj punësimit e ka gjetur në atë të industrisë farmaceutike. Kur flasim për industri, sigurisht nuk duhet të referohemi vetëm
Shqipërisë. Edhe pse sektori industrial farmaceutik në Shqipëri është një sektor i cili po modernizohet çdo ditë më shumë dhe po zgjerohet, po themi me kalimin e kohës, edhe pse aktualisht ekziston vetëm një industri farmaceutike. Në qoftë se ne mendimin ton e shtrim edhe në atë që zhvillohet jashtë kufive të Shqipërisë, sigurisht që sektori i industrisë farmaceutike është një sektor shumë i mundshëm potencial i cili vazhdimisht kërkon dhe ka nevojë për farmacist të mirë formuar si nga ana teorike dhe asaj profesionale. Një hapësirë tjetër e punësimit është ajo pikërisht në fushën e kërkimit shkencor. Pra, ju që diplomoheni pranë, që shpresojmë të diplomoheni pranë fakultetit të farmacisë, mund edhe të bëheni shkencëtarë të ardhshëm. Sigurisht për ata që e kanë vërtet pasion këtë profil, po themi, të punësimit, apo edhe të bëheni, siç jam unë sot, pedagogët të ardhshëm, si në këtë universitet, apo pse jo të transmetoni dijet tuaja edhe kudo tjetër. Një nga, po themi, funksionet kryesore të profesionit të farmacistit është që ai konsiderohet edhe si një nga profesionistët në fushën e shëndetësisë. Është e rëndësishme që të theksojmë në këtë pikpamje që farmacisti është një halkë e rëndësishme për sa i përket përshkrimit të duhur të barnave. Është e vërtet që vetëm mjeku e ka të drejtën për të përshkruar barna në varësi të diagnozës së një pacienti të caktuar, ama është detyra e farmacistit që të njihet në detaj me mekanizmat e veprimit të barnave, me efektet anësore, me indikime terapeutike të tyre, në mënyrë që të ekzekutoj, në mënyrë të saktë recetën e përshkruar nga mjeku, të këshilloj barna në rastin e atyre barnave për cilat nuk kërkohet recetë mjekësore, të cilat sigurisht ju i keni ndeshur në farmaci, si që janë vitaminat e ndryshme integratorët, paracetamoli, ato ilaçe që ne marrim për dhimbje koke, dhimbje muskujsh, e kështu me radhë, kështu që në këtë rast po themi roli farmacistit theksohet ende dhe më shumë, apo pse jo të shërbej si një kontroll i dyfisht në rastet kur mjeku, për një arsye ose për një tjetër, mund të bëjë gabime edhe njerëzore në përshkrimin një recete të gabuar. Kështu që kjo, pse po ua them, pse po bëj të gjithë këtë parantesë për këtë rast, sepse nuk duhet menduar që farmacisti dhe nëse punon pranë një farmacie të rjetit të hapur, është vetëm personi i cili lexon një recetë dhe i jep barnat. Por në të vërtetë duhet të jetë shumë më shumë. Mos harojmë që marrëdhënia midis farmacistit dhe pacientit është një marrëdhënie e vyer, marrëdhënie e cila nuk ekziston në pjesën më të madhe të rasteve me mjekun. Kështu që farmacisti në këtë rast shërben edhe si një shok apo një mik i mirë i cili gjendet pranë edhe fizikisht pacientit në situata të vështira dhe e këshillon atë edhe në pikpamje të cilat dalin, po themi, jashtë asaj të recetës mjekësore. Programi studimi të Fakultetit të Farmacisë pranë universitetit tonë formon profesionist konsulues. Këto si në sektorin farmaceutik shqiptar, ashtu dhe anë atë të Bashkimit Evropian. Dhe në fakt kjo vjen nga formimi i mirë, si teorike dhe praktik, të cilën do të kemi rastin që ta shohim pas pak, i cili mundëson formimin e profesionistëve të cilët janë të aftë me njëherë për punë pas diplomimit dhe dhënjes së provimit të shtetit sigurisht, për të ushtuar më së miri profesionin e tyre si në sektorin farmaceutik shqiptar, apo edhe në atë të huaj. Këtu kemi një përmbledhje në këtë slide të atyre që janë hapësirat e punësimit të farmacistit, pra duke patur këto njohuri multidisiplinare, sigurisht edhe pozicionet potenciale të punës janë gjithashtu shumë të gjëra. Këto përfshin, si shtam, përgatitjen, kontrollin, magazinimin dhe shpërndarjen e barnave në farmacitë e rjetit hapur dhe ato spitalore, kontrolli i cilësisë të barnave në laboratoret e kontrollit, të cilat mund të gjenden dhe pranë industrive të ndryshme farmaceutike, të punësohen në sektorin e përgatitjes, pra të prodhimit të barnave, gjithmonë pranë industrisë farmaceutike, gjithashtu mund të përfshihen edhe në zinxhiret e prodhimit dhe të shpërndarjes edhe të produkteve të konsideruara para farmaceutike, si që janë produktet e ndryshme dietetike, aparaturave diagnostifikuese, produktet fitoterapeutike, pra produktet me origjin bimore, apo edhe produktet kozmetike. Me siguri, keni vajtur të gjithë në përfarmaci ju që po na ndiqni dhe e keni parë që, sidomos kohët e fundit, një sektor i veçantë i farmacisë i dedikohet krahas barnave industrial edhe këtyre produkteve, sepse
Me siguri e dini që interesi i personave, individve të ndryshëm drejt këtij sektori është në rritje të vazhdueshme. Dhe farmacisti është një nga ata profesionistë i cili mund ta bëj më së miri këtë funksion, sepse ka nga ana tjetër të gjitha njohuritë që i duhen për zhvillimin e mëtejshëm të këtij sektori. Flasim pak tashti më në detaj për programin e studimit. Sa zgjat ai, si është i strukturuar, si klasifikohen lëndët që zhvillohen gjatë programit të studimit e kështu me radhë. Së pari, na duhet të bëjmë një parantezë. Programi studimit që ne adoptojmë është i njëjti program studimi i cili adoptohet edhe në Universitetin e Barit Aldo Moro, me të cilin ne kemi një partneritet solid, siç e përmendi edhe kolegja koordinatore pak më përpara. Kozgjatja e programit të studimit është 5 vite akademike, se cili për këtyre 5 viteve ndahet në 2 semestra. Logjika e strukturimit të planit të studimit është ajo që nga një anë të zhvilloj të gjitha lëndët bazë të formimit profesional, pra të formoj farmacistin nga pipamja teorike, fillimisht për ato që janë njohurit kimike, biologike, të barnave e kështu me radhë, por më pas për t'ju t'i dedikuar një hapësirë të veçantë atyre që janë orëve laboratorike. Së bashku me këto dy elemente rëndësishëm të programit të studimit, një pjesë e veçantë i dedikohet edhe aktiviteteve të tjera të formimit profesional, të cilët sigurisht ndihmojnë studentin që të ketë një vizion akoma dhe më të gjerë dhe të integrohet më së miri në fushën profesionale dhe ato të punësimit, siç janë si që përmëndëm dhe më përpara, për shumbull një rrit për legislacionin farmaceutik. Aktivitetet, pra lëndët që përmban programi studimit, ndahen në tre aktivitete kryesore, si shtam edhe më përpara. Aktivitetet për formimin bazë, ku zhvillohen lëndë të disiplinave të matematikës, fizikës, informatikës, statistikës, disiplina biologjike, sikurse dhe ajo kimike, që janë tre shtyllat, po themi, ku ngrihet formimi teorik profesional i farmacistit. Më pas, sidomos në vitet e mëtejshme, fillon zhvillimi i aktiviteteve karakterizuese, pra lëndë që përfshihen në disiplinat kimiko-farmaceutike, teknologjike, biologjike apo dhe farmakologjike. Pra, në një farë mënyre në vitit e më vonshme, profilizohen njohuri teorike të marra më përpara në po themi sektor të ndryshëm ku potencialisht farmacisti mund të punësohet. Mos harojmë së fundmi edhe aktivitetet integrative që janë disiplinat të ndryshme të formimit interdisciplinar. Viti shkollor, pra se cili për këtyre 5 viteve, është i ndarë në 2 semestra, se cili për të cilve ka një kozgjatje prej 14 javësh. Tradicionalisht, viti shkollor fillon në tetor, dhe pse ne vit pas viti sigurisht presim udhëzimet përkatëse të Ministrisë Arsimit, të cilët na japin informacionet e nevojshme për fillimin të sakt të vitit mësimor. Secili vit akademik është i ndarë në tre sezone bazë provimesh. Pra në tre periudha të vitit akademik, studenti ka të drejtën për të dhënë apele, pra për të dhënë provime për secilën prej lëndëve të cilat ai ka zhvilluar gjatë vitit akademik. Këto periudha ndahen në periudhën e shkurt marsit, atë të qershor korikut dhe atë të shtator tetorit. Përveç këtyre tre sezoneve bazë të vitit akademik, të cilat janë të detyrueshme, zhvillohen edhe të paktën dy sezonet të tjera shtesë gjatë vitit shkollor, apo akoma dhe më shumë apele të jashtëzakonshme, pra që dalin për te i këtyre sezoneve, e gjitha kjo bëhet për t'i dhënë mundësitë maksimale dhe disponibilitetin maksimal studentit që në çdo moment të vitit akademik ku ai ndihet gati për të dhënë dhe për të përballuar provimin, mundësia në asnjë moment mos t'i kufizohet brenda sezoneve, por në momente të ndryshme, në varësi të përgatitjes së studentëve, t'i krijohet mundësia për të dhënë në kohë provime, duke mos e mbingarkuar atë kështu në sezonet e pasardhëse. Një nga elementët dallues, po themi, dhe në krahasim me ofertat e tjera akademike që ju mund të keni dëgjuar në universitetet të tjera, publika apo private, është edhe fakti që në rastin e Universitetit Katolik Zëra Këshillit Mirë,
në fakultetin e farmacisë, mosdhënia e provimeve nuk pengon në regjistrimin dhe ndjekjen e viteve pasardhëse. Pra studenti është i lirë që të ndjeki 5 vitet akademike pa ndërprerje nga një vit në tjetrin dhe dhënien e provimeve ta planifikoj dhe ta organizoj ashtu siç mendon ai që është më e mira për të. Një tjetër veti dalluese, duke qenë se po flasim për regjistrimin në provime, është edhe fakti që ngelja apo mosdhënia e një provimi nuk penalizon në tarifën që paguhet. Pra tarifa që paguhet për një vit akademik nga ana e studentit është unike dhe mbetet ajo që është paguar në fillim të vitit akademik, pavarësisht nga numri i provimeve apo numri i apeleve në të cilin studenti merr pjesë. Pra kjo tarifë jep automatikisht studentit të drejtën për të marrë pjesë në një numër të pa kufizuar provimesh. Për sa i përket frekuentimit të lëndëve, frekuentimi i lëndëve është detyrueshëm për të paktën 2/3 të orëve të lëndës, që do të thotë që studenti duhet të jetë për të paktën rreth 67% të lëndëve totale që ka një orë prezent në auditor. Për sa i përket pedagogëve, ky është një element tjetër i rëndësishëm dhe një element tjetër dallues, një nga pikat tona të forta të fakultetit tonë të farmacisë. Lesionet zhvillohen kryesisht nga profesorët italian të Universitetit Partner. Janë profesorë të cilët, siç e japin lëndën në Universitetin e Barit, në të njëjtën mënyrë e japin edhe në Universitetin Katolik dhe Akshillit të Mirë. Një veçori tjetër është fakti që këta profesorë italian nuk vinë me periudha të shkurtra pranë universitetit tonë, por i zhvillojnë të plota të gjitha orët e parashikuara të lëndës. Pra që do të thotë që gjatë vitit akademik ata vinë për javë e javë të ndryshme, gjë që i mundëson studentit dhe të ketë kontakte të afërta me pedagogun. Duke qënë se sigurisht lëndët zhvillohen nga profesor italian, një nga, po themi, gjërat ku shkon më njëherë mendja është gjua italiane. Dhe në fakt, leksionet në fakultetin e farmacisë zhvillohen në gjuhën italiane. Për të gjitha ata që mund të kenë probleme me gjuhën italiane apo duke dëgjuar italishtja mund të krijojnë atë idenë e frikës apo të pasigurisë si do ja dalë, si do ja bëj që të kuptoj pedagogun, kjo në fakt është e vërtetuar, siç do keni mundësi ta gjeni dhe ta dëgjoni dhe më vonë, nga studentët të cilët e kanë janë aftësuar në kohë shumë të shpejta për mësimin e shpejt të gjuhës italiane, ashtu sikurse edhe vetë universiteti ka marrë të gjitha masat e nevojshme që të zhvillojë një numër shumë të konsiderueshëm të orëve të gjuhës italiane të shtrira përgjatë viteve të ndryshme. Vetëm në vitin e parë zhvillohen mbi 100 orë italisht. Orë të mëtejshme të gjuhës italiane zhvillohen edhe në vitet pasardhëse, në vitin e dytë, në vitin e tretë e kështu me radhë. Pra, keni mundësi që në vitin e parë ju të zhvilloni në mënyrë konstante orë të italishtës, duke filluar që nga javët e para të fillimit të vitit akademik. Gjithashtu, sidomos gjatë kohës së vështirë të cilët ne po kalojmë të gjithë, universiteti për të para përgatitur të gjithë studentët për sa i përket njohjes së gjuhës italiane, zhvillon dhe një sër kursesh të italishtes online, të cilat përmbajnë nivelet nga A1 deri në C2, në varësi të përgatitjes paraprake që ka maturanti, ku zhvillohet si italishtja sektoriale, që do të thotë terminologjia shkencore, ashtu si kur se studenti ka mundësi të ushtrohet si në italishtën e shkruar, ashtu dhe në atë të folur, dhe ky kurs njëkohësisht shërben edhe si një kurs para përgatitor për të fituar më pas certifikatat për gjuhën italiane. Të gjithë kësaj, pra të gjithë këti backgroundi, sigurisht i shtohet edhe fakti që duke qenë studenti ndodhet në një kampus kryesisht shqip, por edhe italisht folës, që është si një mini Itali e vogël në mes të Tiranës, sigurisht marrëdhëniet e ndryshme dhe të vazhdueshme të përditshme me studentët italian, me pedagogët italian dhe me pjesëtarët të tjerë të stafit që janë dhe shqiptar dhe italian, bëjnë ato që gjuha italiane familiarizohet dhe kapet, po themi, përvetësohet në kohë shumë të shpejta.
Si shtam edhe më përpara, një pjesë e rëndësishme e programit të studimit nuk I dedikohet vetëm zhvillimit të lëndëve teorike në auditor, por fokusohet shumë edhe në atë që është pjesa e praktikës profesionale. Është rëndësishme që farmacisti diplomuar jo vetëm të di teorikisht njohurit për disiplinat e ndryshme që përfshin farmacia, Po është rëndësishme edhe që ti shohë nga afër, pra ti preki me dorë, ato që bëhen dhe që zhvillohen në një laborator të llojeve të ndryshme. Për këtë arsye, pranë kampusit tonë universitar, ne kemi dy lloj laboratoresh. Nëse ju në këtë event Open Day do kishit ardhur pranë kampusit tonë, do kishit mundësi që të shikonit me sy këto gjëra që unë fatkeqësisht po them vetëm me zë në këtë momente. Laboratorët që ne kemi janë dy lloje laboratorësh, laboratori kimik, në të cilin zhvillohen analizat e thjeshta kimike, dhe laboratori teknologjik, në të cilin mësohen përgatitja e të gjitha llojeve të barnave, duke filluar nga ato ilaçe ose barna që jepen nga goja, siç mund të jenë kapsulat, tabletat, shurupet, lëpirset e kështu me radhë, ashtu sikurse edhe përgatitja e kremrave, emulsioneve, gjelrave, pomadave të ndryshme. Pra, kini mund, është ekziston mundësia që të shihet nga afër se si përgatitet. Pra, lloje të ndryshme të barnave të cilat përgatiten edhe në kushte reale, praktike në farmaci. Këto quhen përgatitje galenike. Përgjatë një pjesë të mirë të orëve të parashikuara sidomos në vitet e më vonshme, pra mbas vitit të dytë, një pjesë e mirë e orëve të parashikuara për secilën lëndë, parashikojnë edhe orë laboratorike. Dhe studenti pra ka mundësi që pra, përgjatë këtyre orëve të provojë ai vetë dhe të preki me dorë, të provojë ai se si të përgatisi këto elementë të cilët unë përmenda edhe më përpara. Gjë që sigurisht ndihmon shumë edhe në familiarizimin me praktikën profesionale kur të dali në profesion si farmacist. Tu keni disa imazhe të shkurtra nga jeta në laboratoret, si ato kimik, ashtu dhe ato teknologjik, ku shikoni studentë ndryshëm, janë imazhe konkrete, janë studentë real të fakultetit të farmacisë, të cilët janë duke mësuar nga një anë në laboratorin kimik dhe nga anë tjetër në ato të teknologjik. Një element tjetër I fakultetit, por edhe I universitetit, është prezenca e bibliotekës. Biblioteka jonë moderne, që sot quhet Biblioteka Paolo Ruati, ka një salë leximi me një kapacitet që shikoni prej 220 vendesh. Dhe më besoni, nga jeta reale universitare, është një bibliotekë që është gjithmonë plot. Sepse studentët kanë interesin që me një herë mbas leksioneve dhe me një herë të shkojnë në bibliotekë dhe të studionë, të konsultojnë literatura për të përvetësuar në kohë reale ato që kanë dëgjuar në auditor nga profesori. Në bibliotekën tonë aktuale ndodhen mbi 14.000 tituj librash në gjuhë të ndryshme, në shqip, në italisht, në anglisht e kështu me radhë, ashtu sikurse krijohet mundësia që përveç literaturës prezente fizikisht, studentët të ketë akses edhe në shumë librari elektronike, si që janë ajo e Hinarit, Biblioteka Virtuale e Universitetit të Romës Tor Vergata, e kështu me radhë. Njëkohësisht, në bibliotekë ekziston dhe një disponueshmëri dhe një asistencë e vazhdueshme nga ana e stafit për çfarëdo lloj nevoje, teksti apo literature ekstra për cilin studenti mund të ketë nevojë, e cila porositet në kohë reale dhe më njëherë bëhet e disponueshme. Një nga pikat e tonat tjera të forta është edhe përkushtimi që kemi ndaj studentëve. Universiteti jonë, përveç misionit që ka në arsimin dhe trajnimin e vazhdueshëm, I përgjigjet të misioni edhe në përmjet mbështetjes financiare, gjë që garantohet me dhënien e bursave të studimit për studentët më të mirë, të cilat do t'i shohim pas pak. Edhe pas diplomimit, sigurisht përkushtimi ndaj studentëve tanë vazhdojnë. Pra, nuk fokusohet vetëm gjatë jetës akademike, por ne me anë të themelimit të një zyre pranë kampusit tonë, kemi mundësi që çdo student I cili diplomohet të mos humbi kontaktet me universitetin, por të ndiqet vazhdimisht në karrierën e tij universitare. Kjo shërben edhe për t'i dhënë studentit dhe t'a informuar për mundësitë e ndryshme të punës që mund të ofrohen nga ndërmarrje apo ente të ndryshme publike dhe private, ashtu sikurse shërben edhe për të marrë feedback nga vetë diplomuarit tanë, pëse si ata janë gjëndur në tregun e punës.
Një element tjetër I rëndësishëm është ai I tutorazhit didaktik. Ky është një shërbim që ne tashmë e kemi adoptuar për disa vitesh, dhe është I praktikuar për herë të parë në një universitet shqiptar. Tutorazhi didaktik në vetvete ka si objektiv të ndihmojë studentët për të përmirësuar aftësitë e tyre, për të studiuar dhe për të përvetësuar më mirë lëndën përkatëse. Në fjalë më të thjeshta, çfarë bëhet? Krahas lëndëve që studenti leksioneve që ndjek në auditor, krahas këtyre orëve, një sër orësh janë të parashikuara dhe për tutorazhin. Pra janë orë shtesë që zhvillohen nga personali akademik I brendshëm, siç është edhe rasti im konkretisht, dhe që ka për funksion që ato njohuri të cilat studenti mund t'i ketë të paqarta, mund mos I ketë përvetësuar mirë gjatë zhvillimit të orëve kështu me radhë, ka mundësi të pyesi dhe të konfrontohet nga afër me pjesëtar të ndryshëm të stafit akademik, të cilët I gjenden afër në këtë rast studentit, si për sa I përket njohurive shkencore të lëndës, ashtu se edhe për sa I përket problemeve që studenti mund të ketë në gjuhën italiane. Si unë që jam shqiptare, ka mundësi sigurisht që një studenti I cili në vitin e parë mund mos e njohë pak shumë mirë italishten, mund të ketë ndërkohë edhe pak atë sikletin që mos e pyesi pedagogun për çdo gjë që mund të ketë të paqartë. Me mua që jam shqiptare, sigurisht ka mundësi që të konfrontohet në mënyrë direkte. Që që të gjitha terminologji që ai mund mos ketë kuptuar në italisht, ekziston mundësia që unë duke qenë shqiptare t'i shpjegoj në gjuhën shqipe. Kjo ofertë sigurisht është e rëndësishme kryesisht në vitet e para, ku ekziston ai tranzicioni nga sistemi shqiptar në atë të italianit. Kështu që dhe këtë shërbim që na ofrojmë, sigurisht e ofrojmë në mënyrë që t'ja bëjmë studentit sa më të lehtë dhe ta amortizojmë sa më shumë tjetë e mundur atë kalimin pra nga një sistem në tjetrin, në mënyrë që ai gradualisht ta adaptohet me atë që është jeta universitare në kampusin tonë. Praktika profesionale, një tjetër element I rëndësishëm I planit të studimit. Duhet ta dallojmë praktikën nga profesionale nga orët e laboratorit që zhvillohen në lëndët e ndryshme. Çfarë është praktika profesionale? Së pari, praktika profesionale është një hapësirë e dedikuar pikërisht praktikës në farmaci, e cila zhvillohet kryesisht gjatë vitit të 5 të studimeve, pra viteve të fundit. Ka një kozjatje 6 mujore, që do të thotë që studenti për gjatë këtyre 6 muajve ka mundësi të shkoj pra një farmacie në Shqipëri, ashtu si kurse edhe një farmacie në Itali, kjo periudhë ndarë në 3 muaj dhe 3 muaj, dhe të jetë një praktikant I cili njihet nga afër me sektorin farmaceutik, nga një anë shqiptar, ashtu si kurse dhe atë europian, si që është rasti një farmacie në Itali. Tema e diplomës, momenti final I jetës akademike, ju tashmë mund t'ju duket shumë largë si element po ta mendoni, po me siguri dhe studentët që do flasin mbas meje do u thonë që vitet fluturojnë aq shpejt dhe ikin aq shpejt dhe janë aq dinamike sa hapen mbyll syt, gjendesh pranë fundit, pra finishit të jetës universitare. Tema diplomës është një tjetër element I rëndësishëm, edhe kjo bëhet kryesisht në vitin e 5 të studimeve, pra në fund para diplomimit të studentit. Tema diplomës është një punim individual I studentit, I cili në fakultetin tonë të farmacisë ka mundësi që ta zgjedhë, të zhvillojë një temë teorike, që do të thotë rishikon literaturën dhe kërkon databazat e ndryshme duke shkruar një punë, një që është rezultati një hulumtimi të literaturave të ndryshme, apo të orientohet më shumë drejt anës eksperimentale, pra të zgjedhë një temë diplome eksperimentale, dhe në këtë rast studenti I bashkangjitet një grup I kërkimi shkencor për të zhvilluar një temë e cila ka një kozjatje më të madhe dhe që I mundëson atë që të zhvilloj pra nga afër, të shikoj nga afër se si zhvillohet një eksperiment, pra një kërkim shkencor edhe pse I reduktuar. Siç u përmend edhe nga dekani I fakultetit të farmacisë, dega e farmacisë, ashtu sikurse edhe Universiteti Katolik Zyra Këshillit të Mirë, janë të akredituara nga Agjencia e Sigurimit të Cilësisë së Arsimit të Lartë, pra të ASCAL-it. Akreditimi, së bazi është një term me cilin ju nuk jeni shumë familjar, por është një certifikim I cilësisë, si përsa I përket ambienteve, kampusit, ashtu dhe së përsa I përket llojit të programit të studimit, diplomës që ofrohet dhe pedagogëve të cilët janë
të atashuar pranë fakultetit të farmacisë. Pra edhe agjencia e cilësisë arsimit lartë në këtë rast në ka dhënë vulën e saj e cila certifikon që gjithë procesi akademik dhe jeta në kampus universitar është një proces cilësor. Kalim të diploma, në fakt është një element që u përmend edhe shumë për para meje, me gjitha të doja të rikujtoja dhe njerë që diploma që lëshohet në fund të ciklit 5 vjeçar është një diplom e përbashkët, midis Universitetit Katolik Zëra Këshillit Mirë dhe Universitetit të Barit Aldo Moro. Kjo diplom njihet si e tillë automatikisht në të gjitha vendet e bashkimit evropian, sigurisht edhe Shqipëria e përfshirë, dhe me dhënien e provimit të shtetit pas diplomimit, farmacisti ka të drejtën të ushtrojë profesionin në të gjitha vendet e bashkimit evropian. Që do të thotë, nëse ju merrni këtë diplomë dhe shkoni në Itali apo në vendet e tjera të BE-s, nuk keni nevojë për të dhënë asnjë provim shtesë, nuk keni nevojë për të bërë asnjë konvalidim, asnjë njësim të diplomës, por automatikisht diploma njihet si diplomë italiane. Në fund, sigurisht, është edhe, po themi, një bashkësi e vogël brënda atë që është profesioni farmacistit, që është ai i kërkimit shkencor. Për ata studentët cilët mbas përfundimit të studimeve, pra mbas diplomimit, dëshirojnë që të vazhdojnë jetën akademike dhe të integrohen në fushën e kërkimit shkencor, sigurisht që Universiteti Katolik Zëra Këshillit Mirë u jep këtë mundësi. Dhe kjo konkretisht mundësohet me anë të zhvillimit të studimeve të doktoratës, pra të ciklit të tretë, të cilët i profilizojnë të diplomuarit kryesisht drejt botës së kërkimit të shkencor. Për ta përmbyllur prezantimin, doja t'ju paraqisja dhe tarifat e studimit për vitin akademik 2020-2021. Duhet të fokusohemi tek kursi farmacisë që është ky që shikoni këtu. Ju shikoni që tarifa vjetore është përmendur më sipër, megjithatë ajo që unë dua të theksoj janë bursat, të cilat aplikohen për ju që jeni maturant në bazë të mesatarës së shkollës të mesme. Këto bursa arrin deri në masën 80% për gjithë ata nga ju, të cilët vinë nga minimesatare të shkollës mesme 10 absolute, dhe arrin deri në masën 50% për ata që vinë minimesatare nga 9 deri në 9.99. Pra, ata që futen në këto dy intervale të caktuara të mesatarës, përfitojnë automatikisht në fillim të vitit të parë uljet për kace për mbi këtë, po themi, tarif të studimit. Unë ju falenderoj, shpresoj që mos kem qenë shumë e gjatë dhe shumë e mërzitshme gjatë prezantimit tim. Nëse ka pyetje, do kemi mundësinë dhe rastin që të diskutojmë në seksionin e pyetjeve që do t'i dedikohet pas pak. Nuk e di ju, por për mendimin tim prezantimi ishte mjaftueshëm i plot. Realisht një prezantim idejnë për fakultetin e farmacisë pranë këtij universiteti. Nga profesoresh Bozo do kisha pasur dëshirën të kaloja të profesoresh Arviola Hodaj në laborator, e cila gjithashtu është pjesë e departamentit farmacisë pranë Universitetit Katolik Zoja e Këshillit Mirë. Të ndjekim një punë laboratorike shumë interesante. Përshëndetje, unë jam Arviola Hode, jam përgjesja e laboratoreve të Fakultetit të Farmacisë. Momentalisht ndodhemi në laboratorin kimik. Në këtë laborator, studentët fillojnë praktika didaktike nga viti 2 deri në vitin 4. Çdo student mund të punojë individualisht, pasi ka postacionin e vet të arreduar si me reagjent ashtu dhe me vetërerin për kace. Momentalisht ndodhemi në laboratorin e teknologjisë farmaceutike. Edhe në këtë laborator, studentët kanë mundësinë të punojnë individualisht nga ana e reagentëve ashtu dhe nga ana e aparekaturave. Në vitin 4 studentët fillojnë praktikat pranë laboratorit dhe në këtë moment studentët e ndjejnë veten tamam profesionist, sepse mund të prekin me duart e tyre përgatitjet galenike, shurupërat, krema, gjithçka që mund të përgatitet në një laborator farmaceutik. Sot ne në laborator do përgatisim një krem arnika, që është një krem analgjezik. Për të përgatitur një krem arnika na duhet ujë distiluar, vaj bajame dhe sepigjel 305. Fillimisht duhet të hedhim ujin e distiluar dhe më pas do t'i shtojmë vajin e bajames dhe sepigjelin.
Në momentin që na krijohet xheli, jemi gati për të shtuar principin aktiv. Ja shtuam principin aktiv. Kremi arnikës në këto është gati. Për sa i përket jetës pas universitare dhe karrierës që shumë nga studentët tanë ekselent kanë ndjekur, do doja të dëgjonim një prezantim të shkurtër të një historie suksesit të Fakultetit Farmacisë, së studentes ose më saktë ish studentes ton Lira Bey. Përshëndetje. Unë quhem Lira dhe jam diplomuar në vitin 2018 në Fakultetin e Farmacisë pranë Universitetit Katolik Zoja e Këshillit të Mirë. Eksperienca ime ka zgjatur 6 vite, duke përfshirë këtu edhe 6 muaj praktikën profesionale. Ka qenë një eksperiencë intensive, por njëkohësisht shumë e bukur. Unë i kujtoj më shumë nostalgji vitet e kaluara, kujtoj më shumë nostalgji auditoret, laboratoret e universitetit, pedagogët italian, kujtoj më shumë nostalgji ish studentët që tashmë janë kolegët e mi. Më duhet të pranoj që italishtja ime në fillim nuk ishte shumë e mirë, por erdhi duke u përmirësuar gradualisht fal kurseve të gjuhës që universiteti ofron. Me mbylljen e ciklit 5 vjeçar, vjoj praktika mësimore, 3 muaj në një farmaci në Shqipëri e më pas 3 muaj në një farmaci në Itali. Pjesa e praktikës mësimore në Itali ka qenë absolutisht më e bukura, kjo sepse ishte përballja e parë një studenti në një farmaci me standardet pjesë e një vendi të Bashkimit Evropian, si nga ana e tregtimit të medikamenteve, ashtu dhe nga ana e përgatitjeve galenike, baza që ne sigurisht i kishim marrë dhe më përpara në laboratoret e universitetit. Me përfundimin dhe të praktikës mësimore, vijoj diplomimi dhe më pas marrja e licencës për ushtrimin e profesionit të farmacistes në Itali. Unë po të kisha mundësi të ktheja kohën pas dhe të kisha bërë të njëjtat zgjedhje. Kjo sepse universiteti ofron mundësi të shumta punësimin. Si që tha dhe më përpara, diploma universitetit njëhet jo vetëm në Itali, por në të gjitha vendet e Bashkimit Evropian, çka e rrit shumë mundësi në punësimit në një nga këto vende. Unë aktualisht jam e punësuar në një kompani private italiane në Shqipëri prej 2 vite e gjysëm, dhe kjo ishte një mundësi që më ofrua nga zyra e punësimit të universitetit, e cila ndihmon një pjesë shumë të madhe të diplomuarve të ri për të siguruar një vend pune në tregun e punës. Unë ju uroj shumë suksese, shpresoj të bëni zgjedhjen e duhur dhe me vullnet dhe mbi të gjitha me shumë punë çdo gjë është e mundur dhe e arritshme. Faleminderit. Faleminderit Lira. Për sa i përket ndërkohë jetës studentore në kampusin e universitetit, në laboratore dhe në klasa, do doja të dëgjonim një prezantim të shkurtër nga studentja jonë e vitit parë, Marinela Dimitri, dhe më pas nga studentja vitit 5, Evelina Prifti. Përshëndetje, unë jam Marinela Dimitri dhe jam studente e Fakultetit të Farmacisë të vitit parë, Zoja e Këshillit të Mirë. Së pari, uroj që t'jeni mirë me shëndet në familjet tuaja, sepse si që dihet, po kalojmë një kohë të vështirë, dhe ndoshta pak më tepër për ju, të cilët jeni maturant dhe duhet të bëni zgjidhjen më të rëndësishme për pak kohë të jetës suaj. Uroj gjithashtu fat dhe suksese për ju në provimet e maturës. Jo më tepër se para një viti, ashtu si ju edhe unë, ndodhesha në të njëjtën situatë dhe më besoni kur ju them se e kuptoj shumë mirë se sa të shqetësuar apo konfuz ju ndodhen, ju ndjeni në këto momente. Si që përmenda edhe pak më parë, zgjedhja e degës në të cilën duam të studiojmë është shumë e rëndësishme, por ndoshta më e rëndësishme është zgjedhja universitetit në të cilin duam të studiojmë, sepse përbën çelësin e suksesit për një student të ardhshëm. Dhe ku ka më mirë se sa të bësh një zgjedhje e cila do të bëjë të ndihesh krenar për gjatë gjithë jetës tënde dhe gjithashtu do të jetë një portë e sigurt për profesionin që ke zgjedhur. Nuk po zgjatem më tepër me fjalë të përgjithshme, por dua të tregoj eksperiencën time. Dhe unë nuk jam jo personalisht dhe nuk e di cilat mund të jenë për ju shqetësimet apo dyshimet tuaja, por po tregoj ato që unë kisha në fillim. Kur unë erdha për herë të parë në Open Days, unë njoha me ambientet e universitetit, me kampusin, me laboratoret dhe punën fantastike që bëhet në to. Gjithashtu
gjithçka ishte e mrekullueshme, duke filluar nga godina, ambientet, auditorët, por ajo e cila më ka bërë më shumë përshtypje është ngrohtësia, mikpritja dhe komunikimi aq i ngrohtë që kishin që kishte stafi pedagogjik me ne maturantët. Si që dim të gjithë, besoj edhe ju, shpesher kur mendoni një fjallën pedagog, mendoni një njeri serios, të ftohtë, ndoshta që imponon ndonjëherë edhe frikë, por për kundrazi, ajo të farun kam gjetur tek profesorët e mi dhe jam e bindur jo vetëm unë, por çdo studenti universitetit është vetëm përkushtim, aftësi të shkëlqyera mësimdhënie, komunikim në çdo kohë, edhe gatishmëri për zgjidhjen e çfarëdo lloj problemi. Gjë e dytë që dua të ndaj me ju nga eksperjenca ime është dhe studimi në një gjuhë tuaj, siç është italishtja. Unë para gushtit të vitit të kaluar nuk isha studiuar kurrë në jetën time italisht, dhe ishte diçka e cila më tmerronte. Pasi mendoja se do e kisha një pengesë vërtet të madhe. Kam studiuar italisht për vetëm një muaj në qytetin tim. Sigurisht nëse do kisha mundësi do e zhvilloja italishtën edhe në Tiranë, pranë qendrës kurseve në të gjuhëve tuaja tek Universiteti Zoja Këshilli të Mirë, pasi shumica e shoqeve të mia kanë zhvilluar aty dhe janë tepër të kënaqura. Gjithsesi, më dashur një punë dyfisht dhe rezultoi e suksesshme, pasi katër provimet e mia të para i mora me pikët maksimale dhe kjo, t'ju them të drejtën, jo vetëm fal punës time, por fal edhe mbështetjes së pakursyer të pedagogëve si italian ashtu edhe shqiptar. Diçka tjetër që dua t'ju përmend është edhe biblioteka, e cila përmban të gjitha materialet e studimit dhe përveç leksioneve që pedagogët dërgojnë. Dua t'ju them se biblioteka është një mundësi shumë e madhe, pasi ajo ofron mundësinë edhe të huazimit të materialeve, por edhe të fotokopjeve. Që të thotë nuk janë të nevojshme shumë amaramense për libra apo për materiale studimi. Zoja gjithashtu na ofron edhe një ndihmë shumë të madhe për sa i përket fleksibilitetit të datave të provimeve, siç u përmend edhe pak më parë, dhe kjo është një mundësi shumë e rëndësishme për një student, pasi në qoftë se në një X datë të caktuar ti nuk je i gatshëm të hysh në atë lloj në atë provim, atëherë mund ta japësh sezonin tjetër pa pasur asnjë lloj penalizimi. Zoja ishte e para në 10 preferencat e mia, arrita që vitin e parë të regjistrohem me 50% bursë, gjë e cila më ka ndihmuar vërtet shumë. Dhe siç mund ta kuptoni, arsyet që të jeni dhe ju pjesë e Zojës ashtu si mua janë të shumta, duke filluar nga diploma e dyfisht, kushtet fantastike të mësimdhënies, universiteti, fleksibiliteti i datave të provimeve, biblioteka e të tjerë. Dua të përfundoj duke ju thënë se që në këtë vit të parë ndjej se Zoja është dhe të tjetë zgjidhja më e dur që kam bërë deri më tani. Faleminderit. Marinela, faleminderit të dashur. Do doja të dëgjoja edhe Evelinën çfarë ka për të na thënë. Evelina Prifti është studente vitit të 5. Evelina, nuk të dëgjojmë. Përshëndetje. Okej, okay, përshëndetje dashur. Na tregu pak të lutem për eksperiencën tënde pranë Fakultetit Farmacisë. Unë jam Evelina Prifti, aktualisht jam në vitin e 5 të studimeve të mia. Fillimisht uroj të jeni mirë, edhe gjithashtu ju uroj sa më shumë suksese në provimet tuaja të maturës. Atëherë, vitet e mia të shkollimit në Universitetin Zoja e Këshillit të Mirë kanë qenë në rrugëtimi mi bukur jetës time. Kur isha edhe unë sa ju, më falni, kisha një dyshim nëse duhet të zgjidhja degën e farmacisë apo jo. Dhe kjo lindte vetëm nga koncepti i gabuar që kemi ne në vendin tonë, që farmacisti është vetëm një shitës mbrapa banakut. Por që shumë shpejt, pedagogët e kualifikuar si shqiptar dhe italian e hodhën poshtë këtë mendim dhe më mësuan se ti jesh një farmacist, duhet t'jesh i mirë informuar mbi medikamente dhe jo vetëm. Gjithashtu edhe mbi produktet galenike, kur përmend produkte galenike do të dua të them që si të transformojmë një formë farmaceutike në një tjetër, dhe gjithashtu produktet kozmetike. Dhe kjo u bëjë mundur edhe nga laboratorët e teknologjisë të fundit, që shkolla ofronte, në të cilët ne mësuam se si mund të prodhojmë, jo vetëm forma farmaceutike si kompresa apo kapsula, shurupe, por edhe pomada, kremra, pra produkte kozmetike. Gjithashtu, dua të ndaj me ju eksperiencën time të fillimit, edhe pse tani kanë kaluar 5 vite nuk mund të haroj, unë erdha në universitet me një mesatare nga gjimnazi relativisht të lartë
dhe përfitova një bursë prej 30%, të cilën me shumë punë edhe mundim, arrita të mbaja edhe për 5 vite të tjera, sepse shkolla ofron jo vetëm bursë për vitin e parë të studimit, por edhe për 5 vitet e tjera. Pra në rast se ju përpiqeni edhe mësoni sa më shumë, mund të mbani atë për 5 vite ashtu si bëra edhe unë. Në këtë ditë që flasë, unë në rast se kurset do ishin jo kështu si që janë, do të ndodhe fa në bari, që në datë 24 prill, duke zhvilluar tezën e diplomës, e cila do të zgjaste 6 muaj dhe do të ishte në lëndën e teknikës teknologjisë farmaceutike, me Zysh Silvi Bozon dhe profesor Nuncio Denoren, me temën produktet galenike me bazë bimet medicinale, edhe gjithashtu edhe praktikën, praktikën mësimore 3 mujore në një nga farmacitë e qytetit të Barit. Dhe shpresoj që të kjo të zhvillohet sa më përpara dhe kushtet të stabilizohen. Gjithashtu më vjen shumë keq që kjo eksperiencë e bukur po përfundon, dhe do të më duhet të largohem edhe nga universiteti, por jam shumë e lumtur që kam qenë pjesë e tij dhe gjithashtu e këtë gjë e shpreh me krenari. Uroj që edhe ju të jepni mundësi vetes tuaj të keni një eksperiencë dhe një diplomë të një niveli evropian që vetëm Universiteti Zëra e Këshillit të Mirë ofron. Prandaj do ju thoja, zgjidhni Universitetin Zëra e Këshillit të Mirë dhe degën e farmacisë. Uroj gjithë të mira dhe sa më shumë suksese. Velina, faleminderit shumë, dashur. Do t'ju lutesha në këtë moment të gjithë të hapni mikrofonat, sepse ky është pikrisht momenti ku ne kemi mundësinë të bashkëbisedojmë së bashku. Kështu që përveç të gjithë prezantimit dhe informacionit që neve kemi dhënë, do t'ju lutesha nëse keni pyetje të çfarë do lloj tipi, ju lutem mos hezitoni ose të na shkruani në chat, ndërkohë që jemi së bashku në këtë eveniment online, ose mund të na pyesni drejt për së drejti. Unë e kuptoj pa diskutim që është një periudhë, është një periudhë e ngarkuar për ju, nisur dhe nga situata, por për mua është e rëndësishme që ju të merrni të gjithë informacionin e nevojshëm në mënyrë që kur të bëni zgjedhjen tuaj, sepse pa diskutim universiteti është një ndër zgjedhjet më të rëndësishme në jetën e secilit të individ. Kështu që dua që të keni të gjithë informacionin e duhur për të bërë edhe zgjedhjen e duhur. Ndër të tjera, do doja të theksoja, si që përmëndi dhe Evelina Prifti, që ne përveç bursave për vitin e parë, që përmëndi profesore Shabozo, pra 50% burs për të gjithë maturantët që vinë nga shkolla e mesme me një mesatare 9 deri në 9.99, dhe 80% burs për vitin e parë akademik për të gjithë maturantët që vinë nga shkolla e mesme me një mesatare 10 të plotë, gjatë gjithë viteve të tjera pasardhëse, viteve akademike, kemi bursa të tjera, të cilat shpërndahen pak a shumë çdo prill të secilit vit, ku neve bëjmë dhe një fest të fondacionit, pra një fest shumë të madhe dhe shumë të bukur, kur ndër të tjera shpërndajmë edhe bursat për studentët tan ekselent. Pra, nëse ju vazhdoni të ruani këtë mesatare të mirë, nga e cila vini nga shkolla mesme, vazhdoni të ruani pra në të gjitha vitet akademike pasardhëse, ka dhe shumë bursa të tjera që neve i japim pra studentëve tanë. Përshëndetje, se se pash që ndërko... Përshëndetje, se pash që Aida Bilbili, që është një nga maturantët që po na ndjek online, shkruan në chat dhe ka nevojë informacione për sa i përket pas mbarimit të ciklit 5 vjeçar të studimit në farmaci. Çfarë mundësish specializimi ka? Siç për shembull është dega e neurofarmakologjisë, cilat janë disa nga degët të tjera. Unë në fakt e përmenda edhe pak më përpara, edhe pse shumë shkurtimisht, që pas mbarimit të ciklit 5 vjeçar të integruar në farmaci, studenti ka mundësi që të ndjeki, po themi, studime të ciklit të tretë. Këto studime post-universitare, në fakt, përfshin disa kategori. Një opcion është ndjekja e studimeve të doktoratës. Aktualisht ne kemi aktive pranë fakultetit tonë të farmacisë, doktoratën në shëndet publik, diagnozë molekulare të smundjeve infektive dhe farmakovigjilancë. Pra është një doktorat që kryesohet që fokusohet kryesisht pra në fushën e shëndetit publik. Krahas studimeve të doktoratës që ofrojnë, një mundësi tjetër është edhe ndjekja e master
masterave të tipit ekzekutiv, të cilat parashikohen që mund të aktivizohen në vitet e ardhshme. Kështu që mundësit sigurisht janë të shumta. Në rastin e farmacistit të diplomuar, sigurisht nuk flitet për specializime, si që është rasti i profesionit të mjekut, por flitet për profilizime apo për marje të studimeve më të mëtejshme të detajuara në disa fusha specifike, pra në disa, po themi, sfumatura që ofron në vetë vete profesioni i farmacistit. Nuk e din që se isha i qarta, po ndoshta nuk e përgjigja pyetjes reale që ti bëre. Nëse është kështu, ma thuaj, sepse kemi mundësi që ta diskutojmë. Ndërkohë. Në rregull, faleminderit ty. Ndërkohë, kemi dhe një pyetje tjetër, e cila na vjen nga maturantja Cindy Murthy, e cila na pyet për provimet e pranimit, datat kur do jepen dhe çfarë nivelit italishtës maturantët duhet të kenë. Atëherë, do doja t'ju theksoja që për vitin akademik 2020-2021 nuk do ketë provime pranimi. Pra studentët, nëse na përzgjedhin që theksoj këtë pjesën, ju lutem na përzgjidhni, mos harroni të na përzgjidhni, sepse nëse nuk na përzgjidhni, ne nuk ju tërheqim dot në një moment të dytë. Pra nëse studentët na përzgjedhin, regjistrohen në mënyrë automatike në bazë të listave që do na vinë nga ministria, pra Fakultetit Farmacisë Universitetit Katolik Zoja e Këshillit të Mirë. Për sa i përket gjuhës italiane, nuk kemi një nivel të detyrueshëm, sepse si që përmëndëm më përpara, studentët bëjnë 130 orë të gjuhës italiane në vit të parë, 20 orë të gjuhës italiane në vit të dytë dhe 20 orë të gjuhës italiane në vit të tretë. Këto janë të gjitha të përfshira në program. Përveç këtyre, nëse në vazhdim do njëri prej jush do ndjej do një maksisa do të vogël, mund të drejtohet dhe qëndrës së gjuhëve të huaja, gjithmonë brenda kampusit ton universitar, ku mund të marrë një trajnim të mëtejshëm, le të themi, përsa i përket gjuhës së huaj. Neve në fillim të vitit akademik bëjmë një test të gjuhës italiane, por nuk është test skualifikues, është test informues, pra që ne të kuptojmë se çfarë niveli të gjuhës italiane kanë maturantët që vitin tjetër do jenë studentët tanë, në mënyrë që programi të formohet në mënyrë të tillë për të plotësuar mangësitë e gjithë secilit. Cindy dashur, nuk e di nëse ju përgjigja pyetjes tënde. Të lutam. Ka ndonjëri për ju është një pyetje tjetër? Do ndjesh ju vjen edhe ndërmend kështu në mënyrë rastësore, mos hezitoni ta pyesni sepse jemi këtu pikërisht për këtë. Shkruan sërish Aida Birbili, më sa di në programin e studimit mjekësie përgjithshme bëhet si lënda farmakologjia, ka lidhje kjo lëndë që bëhet në mjekësi me ciklin e mirëfill të farmacisë? Sigurisht që lënda e farmakologjisë është një lëndë bazë që i shërben jo vetëm programit të mjekësisë në funksion të përshkrimit të barnave, që është një nga detyrat që do kenë mjekët e ardhshëm, por sigurisht është një nga lëndët bazë të profesionit që lidhet edhe me fushën e farmacisë. Kështu që lënda në vetvete sigurisht që ka ngjashmëri. Ajo që po themi dallon midis asaj që zhvillohet në mjekësi dhe të farmaci, është që farmacisti ndër profesionistët e shëndetësisë është ai që barnat duhet t'i njohë, duhet t'i ketë si ushqimin e përditshëm, pra duhet t'i njohë më në detaj, sigurisht në krahasim me të gjithë profesionistët e tjerë. Pra duhet të di për çdo kategori terapeutike të gjithë elementët që lidhen me të, për cilat arsye përshkruhet, cilat janë efektet tensore, si vepron ky ilaç apo si vepron bari tjetër e kështu me radhë. Gjithashtu, një pjesë e rëndësishme në lëndën e farmakologjisë në fakultetin e farmacisë i dedikohet edhe ndërveprimeve të ndryshme midis barnave të ndryshme, që do të thotë që nuk është e rëndësishme vetëm të dim llojet e ndryshme të barnave që ne aktualisht kemi të disponueshëm, por në rastin për shembull të pacientëve, siç është ai personi në moshë i cili vjen në farmaci dhe ka një recetë me 5-6 barna apo kështu me radhë, sepse fatkeqësisht vuan nga disa sëmundje njëkohësisht, është e rëndësishme të dihet edhe nëse këto barna që përshkruhen nga mjeku a ndërveprojnë me njëri tjetrin dhe nëse po, si ndërveprojnë. Kështu që pyetja jote vetveti u solli në një element që unë përmenda edhe më përpara, që edhe një herë farmacisti është personi më i afërt me pacientin, i cili
ka disponibilitetin dhe kohën e nevojshme që të shpjegoj më nga afër dhe në detaj dhe të interpretoj recetën në të gjithë elementët e saj përbërsa. Cindy, të lutem. Atëra. Cindy Morthy ka dhe një pyetje tjetër. Kisha dhe një pyetje tjetër, mbas 5 viteve studimi, një vit eksperiencë në vendin ton, apo jashtë shtetit për të ushtruar profesionin e farmacistit, duhet të paguajmë ndonjë tarifë. Atëra, me Alsa kuptoj unë, bëhet fjalë për çështjen e praktikës, në Moskaboj që përmendi më përpara dhe profesora Zyt Silvi Bota. Nëse bëhet fjalë për praktikë, praktika, sipas rregullore së të brëndshme, është e lejuar të nisi në përfundim të studimeve të vitit të 4 dhe në vazhdim. Studentët kryejnë 6 muaj praktik, të cilat janë të ndara 3 muaj në farmacitë të rjetit hapur në Shqipëri, kudo në Shqipëri, dhe 3 muaj në farmacitë të rjetit hapur në cilindo qytet të Italisë. Gjatë kësaj periudhe kohore, studentët mësohen dhe ambjetohen dhe me legislacionin shqiptar dhe italian dhe nërën që i prekin dhërët më nga afer. Ne me si fakultet, ndër të tjera, japëm dhe një kurs ekstra për sa i përket për ju dhësë praktikës të student të tamë kryej në Itali, për të qenë një support më tepër, dhe ndër të tjera mundohemi për të gjitha të studentët cilët zjedhin që praktikën 3 mujore në Itali ta kryejnë në farmacitë e rjetit hapur në Bari, pra në Bari ose në regjion e Puglia dhe jo në qytetet të tjera. Në vendër të tjera kemi kryer dhe marveshje me shumë shtëpi studentore, falë bashkëpunimit me dekanin e fakultetit farmacisme profesor Perronat, në mënyrë që tarifat që studentët tanë paguajnë në Bari, janë shumë të ulta. Kjo për t'i dhe natyre një mundësi që ta kryejnë praktikën në kushte optimale dhe ndër të tjera për mos shpenzuar shumë. Doktor Rëgj, bej nëse më lejon që në vazhdimësi të asaj çfarë u tha nga kolegja ime, të sqaroja edhe pak ose të jepja disa detaje më shumë për atë që ndodh mbas momentit të diplomimit. Pra, si funksionon ushtrimi i profesionit pas diplomimit? Në momentin që farmacisti diplomohet, pra që merr diplomën e përbashkët nga fakulteti jon i farmacisë, në atë moment ai mund të bëjë disa zgjedhje. Sigurisht duhet në çdo shtet të botës, Shqipëria përfshirë, duhet që për të ushtruar funksionin e farmacistit, detyrën e farmacistit, duhet të kalohet me sukses provimi shtetit. Nëse, dhe prandaj po flisja për zgjedhje, nëse maturanti dëshiron që të punoj brenda territorit shqiptar, atëherë duhet të japi provimin e shtetit pranë urdhërit të farmacistëve të Shqipërisë, të regjistrohet pranë këtij urdhri dhe kjo i jep automatikisht të drejtën për të ushtruar profesionin e farmacistit në të gjitha sektorët që unë përmenda edhe më parë gjatë prezantimit të fakultetit të farmacisë. Nëse studenti i diplomuar dëshiron që të punoj jashtë, është e detyrueshme po marr rastin e Italisë. Në këtë rast është e nevojshme që studenti të japë provimin e shtetit në Itali, sepse vetëm ai i mundëson ushtrimin e profesionit në territorin shqiptar. Ekziston dhe alternativa tjetër që studenti të vendosë që a priori ta japi provimin e shtetit në Itali dhe më pas të vidhe të punoj në Shqipëri, sepse do vit e jetës asnjëherë nuk dihen. Dhe kjo gjë mund të bëhet, pasi provimi i shtetit në Itali njihet automatikisht si provimi i shtetit në Shqipëri, pra nuk është e nevojshme që ju ta jepni dy herë. Për sa i përket vendeve të tjera të Bashkimit Evropian, sigurisht që kriteret dhe specifikat varen nga shteti ku ju shkoni, që do të thotë që ka shtete të cilat provimin e shtetit në Itali e njohin automatikisht, apo mund të ketë shtete të tjera të cilat detyrojnë që në çdo rast studenti diplomuar të japë provimin e shtetit në vendin përkatës. Megjithatë, asnjë nga këto variante të ndryshme nuk e përjashton faktin që momenti i parë që pra është paraqitja e diplomës të njëhet automatikisht. Pra ajo është një fazë që ju automatikisht e keni të njësuar. Pra kudo që ju shkoni, e vetmi gjë që ju mbetet për të bërë është thjesht dhënia e provimit të shtetit, për të ushtruar profesionin në tuaj, kudo që mendoni nga vendet e Bashkimit Evropian. Nëse ky fjalë provim shteti ju duket i frikshëm,
nuk është i tillë, më besoni, sepse me një formim europian siç ju do merrni, shpresojmë pranë fakultetit tonë të farmacisë, do jeni, do gjendeni më një herë familjar me prodhimet e shtetit kudo që ti bëni në të gjitha vendet të Bashkimit Evropian. Vetëm këtë doja të sqaroja. Cindy, shpresoj të jesh sqaruar për pyetjen drejtuar. Nëse jo, të lutam na shkruaj ose mund të na pyesësh drejt për së drejti. Megjithatë, përveç eventit të sotëm, un faleminderit ju e dashur. Përveç eventit të sotëm, un do doja që të theksoja, siç mund ta shikoni edhe në ekran, adresat tona të emailit epic.bej@unizkm.al dhe c.farmacia@unizkm.al, adresat të cilat gjithsesi gjenden edhe në portal, kështu që mund të na kontaktoni në të gjitha format e mundshme. Mjaft që të keni dëshirën të merrni informacionin e dur, mos hezitoni, ju lutem të na shkruani gjatë ditëve në vazhdim, gjatë muajve në vazhdim. Nëse nuk keni pyetje të tjera, do doja të kaloja te një moment shumë kulminant që besoj shumë kush prej jush po e pret me ankth, sepse është pikrisht momenti ku do shpallim fituesit e konkursit. Siç thash dhe më përpara, konkursi është lançuar nga Fakulteti Farmacisë i Universitetit Katolik Zoja Këshillit Mirë për të gjithë maturantët e Shqipërisë. Konkursi ka qenë me titullin Roli i farmacistit në territor, konkurs në i cili neve kemi marrë punime shumë interesante nga shumë maturantë të Shqipërisë. Dhe prandaj dhe përzgjedhja e fituesve ka qenë e vështirë. Megjithatë, e di që keni shumë kohë që po e prisni këtë momentin, kështu që nuk po ju lut prisni më, po lexojmë më njëherë fituesit. Dhe ndërkohë po ju tregojmë dhe certifikatat. Atëherë, Lajza Seferasi. Resila Gjegji. Cindy Murthy. Kate Banja. Bukurita Shezi. Jozef Bashdari. Antigoni Jani. Edhe mos kujtoni se mbaruam se ka dhe profesorë Shqipi disa emra të tjerë për të letërën. Do vazhdoj me grupin e dytë të fituesve. E para është Nimete Lulaj. Armila Pasku, Aida Birbili, Urime se e di që po në ndjek, Joana Tahiraj, Katerina Ali, Kiara Dautaj, dhe fundit Kesi Dermigjiu. Doja të shtoja edhe diçka të fundit që për të gjithë fituesit, pra të gjithë ata prej jush të cilët janë shpallur fitues në këto konkurs, aplikohet një zbritje prej 20% nga tarifa vjetore e vitit të parë akademik. Doja të sqaroja edhe këtë gjë. Kjo ulje 20% i shtohet uljes që ju përfitoni në varësi të mesatare së arsim të shkollës së mesme, që do të thotë që nëse një student vjen në mesatare 9.5, automatikisht përfiton 50% ulje. Nëse është njëkohësisht shpallur edhe fituesi i këtij konkursi, kësaj 50% i shtohet edhe 20%. Pra, zbritja totale nga tarifa e vitit të parë shkon në 70%. Dhe kështu në varësi të tarifës paraprake të uljes për vitin e parë. Ju urojmë të gjithëve suksese, komplimenta për këtë punë që kemi bërë. Edhe unë doja të rifleksoja edhe njërë që punimet që ju na keni prezentuar janë vërtet punë intensive dhe cilësore e hulumtimit që keni bërë në këtë sektor që jemi edhe të ndërgjeshëm, është një sektor i panjohur për ju. Kështu që për këtë arsye e kemi vlerësuar dyfish dhe e kemi vlerësuar maksimalisht mundimin edhe vullnetin që i keni dedikuar këtij konkursi. Kështu që faleminderit edhe nga ana ime. Kam frikë ose do doja t'ju thoja me keqardhje, shumë suksese Aidës dhe gjithë të tjerëve.
Mendoj se kemi arritur në fund të eventit të sotëm, por kemi dhe një surprizë tjetër të vogël për ju. Neve kemi përgatitur disa dhurata, suvenire ose kujtime të evenimentit të sotëm, të cilat do kishim shumë dëshirë që t'ua dërgonim nisur nga situata në shtëpitë tuaja personale. Kështu që ju lutem, siç mund ta shikoni, janë disa suvenire të cilat kanë logon e Universitetit Katolik Zoja e Këshillit të Mirë. Unë do t'ju lutesha që nga adresa e mailit me të cilin jeni futur sot në këtë eveniment, të shkruani në ditët në vazhdim tek adresa info@unizkm.al të dhëna tuaja të sakta: emër, mbiemër, numrin e telefonit, rruga, numri apartamentit ose banesës dhe lagjet e qytetit. Dhe në ditët në vazhdim këto suvenire do t'i merrni në apartamentet tuaja. Ndër të tjera për të gjithë ju që keni qenë pjesëmarrës sot dhe që keni qenë dhe fitues të konkursit, pra të përzgjedhurit të konkursit, do ju dërgohet dhe certifikata, të cilën nëse zgjidhni, që shpresoj shumë ta zgjidhni, fakultetin e farmacisë pranë Universitetit Zoja Këshillit të Mirë, do duhet të paraqisni në momentin e regjistrimit në mënyrë që të përfitoni 20% të bursës që deklarua më përpara. Do doja të theksoj edhe një herë, ju lutem mos hezitoni të na kontaktoni. Për ne është shumë e rëndësishme që të merrni të gjithë informacionin e duhur në mënyrë që të bëni zgjedhjen e duhur. Na shkruani në të gjithë adresat e komunikimit që gjeni në portalin ton, unizkm.al. Ju falenderoj jashtëmase që keni qenë me ne sot, por ne ka qenë një kënaqësi e veçantë që ta bënim evenimentin online. Ju uroj shumë suksese, gjithë të mira, dhe ju lutem mos harroni të na zgjidhni në portal. Ju falenderoj shumë. Ju më presin në universitet. Faleminderit dhe nga unë, suksese të gjithëve. Ditë të mbarë, faleminderit.